Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Takohen më në fund Miri dhe Selin jashtë Bigut. I ftuar në një emision me Elona Duron dhe Salsano Rapin ka qenë finalisti i edicionit të pestë të Bigut, Miri dhe ka folur për ish-banorët më të komentuar të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Ai ka ndarë më shumë detaje rreth eksperiencës së tij brenda shtëpisë, marrëdhënieve me banorët dhe mënyrës se si publiku ndikoi në rrugëtimin e tij deri në finale. Gjatë bisedës, Miri foli edhe për jetën pas daljes nga programi, ndryshimet që ka përjetuar në përditshmëri dhe vëmendjen e madhe që ka marrë nga publiku. Ai tregoi se periudha pas Bigut ka qenë intensive mes projekteve të reja, rikthimit në muzikë dhe përshtatjes me një realitet krejt ndryshe nga ai që la para hyrjes në shtëpi. Miri u pyet nëse ka takuar ndonjë nga ish-banorët e Bigut, përfshirë edhe Selinën. Por, ai e mohoi kategorikisht që të ketë takuar njeri jashtë mureve të asaj shtëpisë.